Kandidati i Partisë Demokratike Roland Beko ka vijuar takimet me banorët e Tiranës në kuadër të zgjedhjeve të 14 majit. Kësaj herë Beko u ndal në zonën e Alidemit, ku ka dëgjuar edhe shqetësimet e banorëve. Beko u ndal në projekt vendimin për prishjen e banesave mbi 50 vjeçare që paraqesin rrezik. Ai tha se nëse do të zgjidhet kryetar bashkie në 14 maj, do të bëj gjithçka për bllokimin e këtij projekt vendimi. Pasi jam në zemër të lagjes Alidemi, një lagje ku me njerëz bujar, me njerëz të cilët e din ç'është respekti, e din ç'është mikpritja dhe din të vlerësojnë me qetësi atë që është më mira për jo vetëm për veten e tyre, por për gjithë komunitetin e Tiranës. Është kënaqësi të jem këtu sot tek ju, edhe për faktin që nuk vi thjesht si një partiak, por vi si një kandidat për kryetar bashkie. Naturisht, në një ditë vështirë dhe me një mision mbi supet e mia, i cili është i dyfisht. E para është sepse të gjithë ata që janë demokratë, të gjithë ata që janë të djathtë, po dhe të gjithë ata që janë qytetarë, që mendojnë se Shqipëria është në një rrezik të madh për shkak të demokracisë dhe për shkak të kriminalitetit që është bërë ekonomisë, dhe nga ana tjetër për faktin se bashkia kërkon një alternativë të re, të dyja këto argumenta për mua janë një barë e rëndësishme, e konsiderueshme dhe një përgjegjësi shumë e madhe. Unë e di frikën që kanë banorët jo vetëm të lagjes tuaj, tensionin në cilin jam vendosur kohët e fundit, por edhe të gjithë Tiranës. Është frika e shembjes së banesave me pretekstin se ato janë të amortizuara me rrezik shembje. VKM-ja që kanë nxjerrë qeveria e kanë nxjerrë me pretekstin që do bëhet supervizimi. Dhe pasi të bëhet analiza do vendoset ras pas ras, si thonë ata, cilat nga banesa do të prishet. Kjo s'është asgjë më shumë, asgjë më pak, veç se sa një skemë oligarkëve për të prishur banesat e qytetarëve se i mbaruan hapësirat publike. Dhe kush vjen në këtu, në lagja juaj, shikojnë që këtu kanë ngelur edhe disa hapësira, të ngelura që nga kohë e komunizmit. Dhe këto duan që t'i zënë. Mirë po, raportin e hapësirës me banesën ata nuk e respektojnë. Kështu që do duhet të shembin banesat të vjetra që t'u zgjerohet sipërfaqja, me qëllim të mbin kullat e larta, se ka disa kritere për të bërë një kull shumë të lartë, duhet dhe sipërfaqe më e gjerë aty poshtë, për të justifikuar atë pjesën e gjelbër të prandërtesës. Kështu që me fitoren time, nëse qytetarët e Tiranës do vendosin që unë të jem kryetari i bashkisë, do të hiqi kjo frikë. Jo se kryetari i bashkisë ka fuqi të ndalojë vendimet e qeverisë apo vendimet e parlamentit, jo. Por kryetari i bashkisë ka fuqi që t'i çojë qytetarët, në këmbë për të mbrojtur të drejtën e tyre, kur dhe kryetari bashkisë nuk i zbaton ato urdhra mafioze. Sepse unë nuk jam qiraku askujt. Unë nuk kam në mbrapa as oligark financiar, s'kam në mbrapa as Shetin, as Samirin, as Bashkimulën, as këtë do një ju se, po t'i përmënd, të gjithë do harrojnë do njëri o t'i ngellet qefi pëse sa përmëndin nga këta oligarkët, të cilët e shikojnë Shqipërinë si pronën e vetë. Dhe për aq kohë sa të kene diramën atje që jep urdhër e rion veliz dhe rion i e zbaton, për aq kohë ata janë gjendje të bëjnë gjithçka. I thonë Erionit, prishe teatrin e prishe Erioni. I thonë Erionit, shko pris banesat e 5 maj, se na duhet ne për këto arsye, shko një prishe Erioni. I thonë Erionit, bë këtë rrug, po ne duhet fitojmë kaq. Ja shumë fishojmë volumet e punës rrugës dhe nga 1 milion euro, ajo rrug shkon 3 milion euro për shembull. Beko sulmoi tre krerët e politikës, Ramën, Berishën e Metën, se teksa ditën bëjnë beteja politike, natën ndajnë pushtetin me njëri tjetrin. Ai u kërkon shqiptarëve t'i japin një grush të fortë regjimit në 14 maj, duke refuzuar PS-n e koalicionit Meta Berisha dhe duke votuar Partinë Demokratike. E shikoj veten në një mision, sepse nuk përfaqësoj thjesht qëllimet e mia, interesat e mia personale apo interesat e mia të karrierës. Unë përfaqësoj këtu, jam i bindur që gjithë demokratët që rezistuan në këtë një vit e gjysmë, të një sherrit të madh që është futur brenda Partisë Demokratike për arsyet personale të një njeriu që ne në fakt kush është demokrati i vjetër, këtu dhe shoh shumë fytyra të njohura që të kohëve të vjetra, por edhe ata që janë të rinj, duhet ta kuptojnë që i kemi bërë të gjitha për të. U bë kryeministër, u bë president, u bë kryetar partie, u bë prap kryeministër. Pra, ka mbaruar historia, do të them, për dikë dhe duhet fillojë një histori e re për të tjerët. Dhe kur futesh skiç i themi ne, kur futesh aty ku nuk të takon, ti konsumon kohën e tjerëve dhe pengon një gjenerat të re që të marri fatet e vendit dhe të çojë ato përpara. Në këtë situatë është Partia Demokratike, në këtë situatë është Shqipëria. Por ç'është më keqja? E keqja më e madhe është se nuk na rezulton që ai që ka hapur sherrin brenda Partisë Demokratike dhe e ndau Partinë Demokratike në shumë pjesë dhe realisht rrezikon demokracinë shqiptare,
dhe kjo vlen si diskutim për gjithë qytetarët shqiptar, na dëshmohet dhe na vjen si një ortakëri midis në gjithë politikën e vjetër. Këtë ortakëri ne gjejmë që nga Edi Rama, tek Ilir Meta, tek Sali Berisha. Ju do thoni, po ku e shikon ti këtë ortakëri? Unë mendoj që dikush nga ju këtu mund mos bjerë dakord, por na del që pushteti ka qenë i negociuar kur është ndëruar. Hajde njëre palë me akuzat të forta kundër tjetrës. Po të viju në pushtet, të është Edi Rama, unë do të aqoj Sali Berisha në burg, të është sepse ka bërë gërdecin, u vranë në 21 janar 4 persona, kanë abuzuar, ka bërë korupcion të madh, e tjera e tjera. Fëmijët e tij kanë bërë namin sipas Edi Ramës dhe kështu me radhë. Vjen Edi Rama në pushtet, nuk ndodh asgjë nga këto. Kush është personi që ka negociuar gjithë pushtetet, rotacionin e pushteteve? Është Ilir Meta. Qëndron me Sali Berishën këtej, kapu me blok në flagrancë me video përgjime e tjera, shpallu i papajshëm, çoi popullin në përplasje, vritu 4 persona dhe befasisht ai i cili çoi popullin në protest kundër Ilir Metës se u kap me korrupsion flagrant, ai merr disa muaj më vonë e merr dhe e fut në qeveri. Dhe me të së bashku marrin pushtetin. Sot si Erjon Velia, si kandidati Ilir Metës, janë aty për interesat e kësaj oligarkisë politike. Se 32 vjet në pushtet këta s'kan bërë asgjë tjetër veçse sa janë miqësuar aq shumë me njëri tjetrin sa kanë filluar t'i marrin dhe fytyrën njëri tjetrit, ngjajnë me njëri tjetrin. Po të shikoni në postet që ka vënë Edi Rama, nuk ka ndryshim të madh midis Edi Ramës, Sali Berishës dhe Ilir Metës. Dhe ai posteri që ka vënë Edi Rama atje është tregusi më i mirë që ata janë bashkë, nuk ndajnë dot nga njëri tjetri dhe për këtë arsye Edi Rama kudo që shkon me ata. Pse nuk ndajë dot Edi Rama nga Sali Berisha dhe Ilir Meta? Nuk ndajë dot nga Sali Berisha dhe Ilir Meta, sepse me ata ai qëndron në pushtet sa di do qefi. Ja lë pushtetin edhe Zaos po të ketë mundësi. Sepse Sali Berisha është i refuzuar nga shumica e shqiptarëve, mbi 70% e tyre nuk e duan në të gjitha sondazhet. Mori 1 milion vota kundër, bashkë me ne që ishim në Partinë Demokratike atje, dolëm në opozitë, por u ndëshkuan natyrisht për korrupsionin. Dhe ata që bëhen korrupsion, ose që është perceptimi se kanë bërë korrupsion, janë të gjithë në krahun e tij. Demokratët që s'kanë dar gjë, as pushtet, as para, as privilegje, ja ku janë. Se po të ishin që do të kishin dar gjë me të, do të kishin thirrë ajo, të kishin merrte në telefon dhe thoshte, hajdeni këtu se më keni këtë detyrimin dhe atë detyrimin tjetër. Në takimin me qytetarët, Bejko shpalosi premtimet e tij për shkolla e kopshte jo më larg se 15 minuta dhe parkingje mbi dhe nën toksore në çdo lagje.